Kel Mendi, krajina vegane e cila njohë vetëm perëndinë dhe lirinë, në historinë e Shqipërisë ka bërë emër për mençurinë, trimërinë edhe qëndresën e përhershme. Një kresht bujaria dhe trimëria ishin vuthajt, vazhdimi i Nikçit. Ndërta, bëri dritë diturie dhe trimërie edhe vllaznia e çelajve, për krahgjithë të vuthianëve, martinajve e krejt plavgucis. Në timpanin e Europës, emri Plavguci do të tinglonte fort në qershorin e vitit 1878, kur Kongresi i Berlinit vendosi të plotësonte dëshirën e Rusisë fitimtare ndaj Turqisë për t'i kaluar këto vise shqiptare si dhuratë për malin e zi. Në këtë situatë, Ali Gucia dhe Jakup Ferri organizojnë me të shpejtë vetë mbrojtjen e krainës me vullnetarët vendas që arritën në rreth 1.000 vetë, 600 për i tërë, u vendosën në kufi edhe 400 të tjerë për ruajtjen e kazermave të braktisura. Plava dhe Gucia u braktisën nga Turqia për t'i alshuar malit të zi. Më një shtator 1878, kur Maxhar Pasha donte të dilte nga Gjakova edhe të shkonte në Plavë Guci, Ali Pash Gucia me trimat e krahinës i zonë rrugën edhe e detyruan atë të kthehet e të mbyllet në kullën e Abdullah Pash Drenit. Ushtrimi ishte dhënë edhe rreth 4500 veta të armatosur e rrethuan kullën. Plavë Gucia në kuadrë të lëvizjes kombëtare shqiptare kanë qenë shquar qysherët, madje në etapën e rilindjes, në një moment kulmor, si që ka qenë periudha e lidhjes shqiptare të Prizrenit, historia e Plavës e Gucis ishte një moment kyç që në përmjet një lufte të ashpër me forcat malazeze, duke sfiduar vendimet e padrejta të Kongresit Berlinit, popullësia e kësaj krahine dhe ato që i erdhën ndihmë nga vise tjera shqiptare, kryesisht të viseve veriore, bën një fitore të bujshme për atë periudhë që ka mbetur edhe sot në histori, madje jo vetëm në kuadrë të historisë shqiptare, por dhe më gjerë. Ishte pikrish kjo rezistencë ku vënderi i takon banorve të kësaj krajine të vogël, që fuqit e mëdha vendimin e tyre u detyruan të retushojnë dhe të heqin dorë nga dhënja e kësaj krajine shqiptare, malit të zi, i cili pa tjetër duhet të mirte një shpërblim për ato momente. Vllaznia e çelajve, diti të derë trimrin dhe gjakun për mbrojtjen e dheut të etërve, të mendimit atë vetan edhe të dinjitetit kombëtar. Çel Shabani ishte një nga luftëtarët dhe organizatorët e qëndresës banorve të këtyre anëve. Më 4 dhjetor 1879, ushtria malazeze prej 4.000 ushtarësh idhet në sulm, nën komandën e Mark Milanit, në pjesën më të madhe, në sektorin e Nokshiqit, drejt Plavës e Gucis. 2.000 luftëtarë të lidhjes, nën komandën e shtabit përbër nga Ali Pash Gucia kryetar, Jakup Ferri, Suleiman Vokshi, Haxhi Zeka, Filip Çela, Jusuf Sokoli, e të tjerë, ju përgjigjen me sulm. Luftimet në luginën e Nokshiqit ishin jo vetëm të ashpra, por edhe të papara. Sulmi i ushtrisë malazeze u ndal, e pastaj u tërhoq me humbje të mëdha. Humbjet ishin të mëdha nga të dy palët. Krahina e Plavës dhe Gucis e vazhdoi kontributin për atë dhjetarin shqiptare edhe në pjesëmarrjen aktive edhe peshën që mbajti në beslidhjen e Pejës, Besa Bes, themeluar nga Haxhi Zek Byberi. Perëndoria Osmane ose Esmura e Bosforit po lëshonte hapësiran veçantin në Rumeli, në Ballkanin e sotëm. Hapësirat ku banonin shqiptarët u bën pre e aneksimeve nga fqinjët tan slav dhe grek. Në vitin 1908, në fshatin Vuthaj të komunës Plav Guci, një krismë pushke tregonte se shtëpia e çelajve u shtua edhe me një djalë, u shtua edhe një pushkë. E pikrisht këtë e bëri sipas zakonit djali më i vogël i shtëpisë, Mustafa Rifi, natko 9 vjeç. Djalin e pagzuan me emrin Isuf. Isuf Kamer Çelaj. Por kjo shtëpi unë e moj men gjithmonë e djegun e peshkijeve në kem dërtua. Ik e dëllë Shqipni e dëgje këtu.
E i kom thonë djallit kërë kënë punu këtë shpinë për në Amerikë, i kom thonë, Ramak, gjyshi 8-9 djetë, ka bon ta, e ka dek, e baba jem, 88, edhe unë e 80 djetë edhe nuk e kom, kur s'kom pa shpi 3. Shpia qëllës, on kene njotën e me shumë vite për para. Gjysa e qela ka metë në kotë zogut ka, e gjysa ka metë në qërëm ati, në makovë qërë, atë e kam pa shpinë. Ton kam pa gjysa, jënë kam qela shumë, gjysa në shkua, gjysa metë atje, edhe atje jënë kam, edhe kam, ma, na kem pas, na me qela jënë kam, diçka si një, si një shësni matë afrët që duhet me kam. Në sufka meri, a kështi me le manë si sufka meri, jo në qele pa së në punë, thaj. Ham burri mirë, ham trim, ham i zroti. Fillimi i luftës balkanike bëri që gjithë hapsirat veriore të pushtojnë nga forcat e Serbisë dhe të Malit të Zi. Barbaritë dhe mizuritë në popullsinë shqiptare janë të pa imagjinueshme. Në vedijen e cili do, emri Previ ka një metaforë dhimbje të papërshkruar, një emër që tash 100 vjet rrjedh dritërim. Atë vend, historia e ka regjistruar prej kohësh si një ndër vend masakrat më të mëdha njerëzore të ndodhura në historinë e popujve të vuajtur të Ballkanit. Në memorien popullore dhe historike, aksioni i udhëhequr nga famkeqi Avro Ceni, vojvod i krainës, është fiksuar në këngën e popullit si aksioni Mushketa, për të rëfyer vrasjet masive me pushkatim, apo goditje me kazm pas koke, për të kursyer fishekët, apo paksuar zhurmat e armëve të zjarit. Në memorien e popullit, kam betur kënga e dhimshme që flet për hyrjen e forcave ushtarake serbo-malazeze në Plav e Guci. Kënga e thot se si u ekzekutuan këta qindra dje me bura, vetëm se nuk pranuan konvertimin fetar në ortodoks edhe konvertimin kombëtar në slav. Në masakrën e Previs u masakruan Hasan Çela, Reko Dema, Vesel Selimi, Halil Nimani, 12 vjeç, Memosa dhe djali i Memës, 10 vjeç. Të gjithë të familjes Çela. Kjo këngë e kënduar në mënyrë mjeshtrore para 55 vitesh, kur ishte i ri Riza Zymeri, të ngjall emocion sa herë dëgjon. Unë jam një vun, thajsh. Më tërgën të nëna ime kohën që ka qenë ajo, ka viti 1913 e dejnë 15, tërgën të që arshin shpi, natën sept, e marshin ata vlazit e mi dhe shokët e ti, i që ishin posta, dhe për të bo tortura më përdërshin hekur të zetë dhe ja vënëshin në përshpinë. Dhe të rëgën të vlau i saj, edhe shpinën edhe në moshën e vjetër, e kishtë e të në shpume me hekur të zetë. Kjo ka qenë një kasapane e fort kundër popullit shqiptarë dhe ati si dhe mos vunëthaj e plavësit gusinës. Plava e Gucia në periudën bashme ka përsëri momente kulmore. Një moment i rëndësishëm është periuda e luftës parë balkanike, kur ndërsa shpallej pavarësia e Shqipërisë në Vlorë, nga një kuvend në mbarë kombëtar, pra një pavarësi për gjithë viset shqiptare, në Plavë në Guci depërtonin trupat e Malit të Zi për ta pushtuar këtë krahin, duke terrorizuar banorët e kësaj krahine aq më tepër, duke u nisur dhe nga që një pjesë e madhe e tyre ishin të fesë myslimane. Pra bëj dhe një luftë fetare në një farë mënyre nga Mali i Zi. Pikrisht masakra e Previs, një nga masakrat më të njohura të asaj periudhe dhe për periudhat e mvonshme, ku disa qindra bura të kësaj krahine janë masakruar, ka të bëj me këtë, duke dashur të spastronin etnikisht këtë krahin, duke dashur të shkomtarizonin, duke dashur të ndronin fen banorëve të krahine, në Previ u quen dhe u masakruan 10 qindra bura të cilët nuk deshin të bënin vullnetin e krajl Nikollës, nuk deshin të ndrojnë identitetin e tyre. Nga vllaznia Çelaj e Vuthajt, u vran në luft për lirinë e Atdheut nga serbo-malazezët Bajram Kasemi, Abdyl Shabani, Jonuz Zeqiri, Beqir Dema, Xhem Syla, Isuf Kamberi.
Familja e Çelajve ju bashkua gjithë përpjekjeve për mbrojtjen e interesave kombëtare shqiptare edhe bashkimin e trojeve etnike. Lidhja e tyre, bashkë me atë detarë të tjerë të krainës së Plavës e të Gucis, me Komitetin e Mbrojtjes Kombëtare të Kosovës, me qendër në Shkodër, për mbrojtjen e të drejtave edhe të Plavë Gucis. Kjo familje kishte hapësirat e saj, nga vuthajt në Qerem. Dy shtëpi e dy vatane. Ah, çfar vatanesh, çfar tokash e pasurie. A ka bjeshk më të bukur se Markovçi e Çelës, plot rudina, gdhishte, gjitha të burime me ujin e pashoq, me përrenj, lugina, shpatina, kodra e male, plot blerim e lule. Eh, kur bje bora, si bëhen këto anë. Markovçja ka qenë një nga bjeshtë ma me zonë, e ajo kodë aty kur u bashkushin burrat e malësis, të regonin se Markovçja ka qenë një vend që është rujt me fanatizm nga të partën. Jo shumë larg nga lufta që kanë bënë dhe serbët e shkijet, aty janë vorret që janë met njerëzit për qëtë Markovçja. Jusuf Kameri ka qenë zë shpisi, shpisi unë. 60 vetë të rëgën nona si i ka posh pjetil e zë shpije Jusuf Kameri. E kjo zë shpije. Ville nga që vishin mishtë, jaronat, ashtu, tërgonë në naime ka pas rase si i këmë zije 7 moza. 7 moza të zime, se vishin mishtë pal-pal, e u dashke prit me ta ditën që shpia që se kisho se në përgjësi Malësia Gjakovës. Me thamë që mu përpjek me gëzua të traditat e aty në të parve tonë. Me i përqafu ato traditat e aty në burrave të zëtë të shpish qëllës. Pyeta hot, pyeta kelmend, pyeta krojet vend për vend, pyeta plave dhe guci, e nuk shiqin shpi për shpi, pyeta orët e shqiptaris. E kujtasht kjo kull në Vranic, që e ka sofrën gjithmon shtrue, që kur dritën se ka shue. Se shkim zjermin te o gjaku, për mbi kulm valon bajraku. Ato janë kullat e Çelës, që kur drysi kanë vuders, përveç djepit, në të votra, gjithmon shtrue rrin dy sofra. Një në sofër bujarie, tjetra plot barut lirie. Unë për herë të parë, në këtë rrugë isha në vitin 1994. Për mua nuk ishte ndonjë surprizë e madhe, për atë arsye se zyqi i jonë Mustafa Arifi Çelaj, merrin në shpirtin gjithmonë e kishte në këtë vend ku kishte kaluar një jetë shumë të gjatë në këtë rrugë. Me kujtohet një gjatë bisedave, gjatë rrëfimit e tina, me kujtohet një mabet ku thashte djali gjyshi, tajke, majnë e menë mirë, tajke se në shtepin tonë kem pas dy palë musafirë, cilë kanë qenë djekun të vritën njëra palë me tjetën, dhe kanë hangër, kanë pi, kanë fjetë, dhe asë njëra palë se ka marrë vesh njërën për tjetën dhe i kanë për cilë shnosh e mirë. Në to të burash në Vranic, shpesh u endë fati Shqipnisë. Erdhë Sylvokshi, Ezek Beberi, Ali Pasha e Jakub Ferri, kur Kosovën e mlojtimi, këtu ka ardhi sa boletini. Në këtë kull, on Vranic, bajramcuri me krenë të malsis, kuventare bura trima në balto gjakut, Hasan Prishtina. Lumë kush bujti në të oda, Abaz Kupi e Tahir Hoxha, në përsheku i pishtar drite, përmerujt Shqipnin etnike. Kjo ishte shtëpia e të gjithve, edhe të gjithë ishin të kësaj shtëpie. Jusuf Kamer Çelaj bënte një jetë të dyfisht, edhe në Çelaj të Plavë Gucis, edhe në Çerem të Vuthajve. Edhe sot kujtohet ai burr si kryeplak i Çeremit. Zemra në Vuthaj e në Çerem,
shpirti në gjithë Shqipëri. Emri i Isuf Kamerit rritej e lartësohej, jo vetëm në Qerem, në Gryka e në Mbar Malsin, por edhe më gjerë. Në vitin 1938, Isufi shkoi në Tiranë dhe u takua me mbretin e Shqipërisë Ahmet Zogun, të cilit i parashtroi problemet e popullsisë së Grykave. Në spikam të veçantë u trajtuan edhe e marrëdhëniet e popullsisë shqiptare, të Plavës e të Gucisë, me vëllezrit e një gjaku, me Qeremin e Valbonën, pasi nuk po zbatoheshin marrëveshjet ndërqeveritare për problemin e marrëdhënieve ndërkufitare, si tregtia në Plavë Guci dhe Anasjelltas. Takimi zgjati rreth një orë. Rezultatet u ndjen shpejt. Isuf Qela kur ka ardhur në Qerem, jo në kohën 1930, jo në kohën 22 shtinë në Qerem, jo në kohën me 90 burra, nuk ka ditë kush me qitë emrin e vetë. Masjari Isuf Qela ne ka kënua letrat e ushtarve që ne vishim pej ushtria. Ne ka të kënua letrat një që ushtarve, se nuk di ke kush. Vetëm Isuf Qela. Lufta e dytë botërore ishte një provë tjetër për gjithë Plavë Gucin, për vetë vuthajt e vllaznin e Qelajve. Në Plavë Guci erdhen italianët, aty sulmonin partizanët, çetnikët, strehoheshin partizanët shqiptar, sulmoheshin palët. Më 6 prill kapituloi Jugosllavia. Në majtë atij viti, hyri në Plavë Guci nga Shqipëria ushtria italiane. Shemso Ferri e Hasan Ferri dërguan në Tiranë verën në vitit 1941, një delegacion për të shpallur dëshirën e popullit të Plavë Gucis për shpalljen e bashkimit me Shqipërinë. Delegacioni përbëhej prej 7 vetësh, të cilët ishin Abdyl Gjon Balaj, Iber Balidema, Rex Mazi, Abdyl Qerimi i Mulosmanajve, Isuf Balidema, Avdo Avdiqi dhe Isuf Kamer Qelaj. Isuf Kameri, duke shfrytzuar edhe lidhjet dhe njohjet që kishte me Mustafa Krujën, pasi ky së bashku me Hasan Prishtinën kishte qëndruar në konakun e Qelajve për rreth 20 ditë, bën të mundur takimin në selinë e kryeministrisë dhe parashtruan kërkesat e tyre. Të bashkohej nga ana administrative Plava e Gucia me prefekturën e Pejës. Kërkesa u realizua. Lidhjet e Qelajve me familjen e Calalis prek Calit kanë qenë shekullore. Në verën e vitit 1941, prek Cali i njohur në mbar Shqiprin, takohet me Isuf Kamerin në Plavë dhe caktojnë rrugët për t'i mbrojtur tokat shqiptare nga çetnikët. Rrëfimet e këti 85 vjeçari në qojnë në ato vite. Erdhni një prej dërmoshit, edhe në pruni një letër, tha një kje letër ku gjinët t'i sufqela duhet një dërzue se e ka quë prek Cali. Shkuë me aty, ulme, thot, aty pse të këmë thirë, kemi taksin për me shkuë e sonë të përpej. Edhe do me në një 3-4 ditë, e shohim kur të këthejem. E kemë shkuën pa caktim, një shtu ka thonë. Edhe ka quë një ushtarë dhe vetë, një bashkëvenës dhe venë, e ka prunë italiane me smi. Edhe ja ka dhonë i sufit, ka thënë faleminirës, po e kom pushkën, e ka pas një malire junonit bile. Edhe, thotë, e jo për zotën, thotë, kjo në jotja, mërë një pashkë. Bash një pash, a di ka thonë pej fillimit e di marimit. Që aty, edhe e ke, i ka thonë do më dhe t'i gjallë, gjamre po më jam mërë dikur për këtë, të këfni, dhe t'jo e nuk jam mërë, thotë. Se tash po më bje pak, thotë sa e një pikeri, ca dribardhe, thotë. A, thotë, tash më gëzove. Në korrikun e vitit 1941, forcat të shumta çetnike mësyjnë Plavën e Gucin. I erdhi fjala i Sufit, i cili e çoi habertarët për normalsi, Zenel Miftarin e Sadik Elezin, se kanë ra çetnikët në Plavë e Guci. Kushtrimi 7/70 hiq kusht jetë se kam sy tokat shqiptare shkjau, i bashkoi mira malsor në ndim të vëllezërve të tyre në Plavë e Guci. Lufta përfundoi më 13 korrik. Shqiptarët dolën fitues.
Jusuf Kambiri tregoi cilësit rralla në frontin e luftimeve. Ai u zgjodh komandant i qetës, detyrë që e mbajti deri në fund të jetës së tij. Në drejtimin e Rizaferit bëjnë struktura organizative ushtarake për mbrojtjen e krahinës. Formohet shtabi mbrojtjes për Plav Gucin. Jusuf Kamir Çelaj ishte për qetën e Qeremit. U bon atëre qetat vulletare të Mali Zi, Shemçoferi i Ferovizhve, e lypi i Sufqelin, shkoj Sufqelja dhe bani komandant për vulletarët e Tina. Ashtu bani edhe vulletarët e ati Salini Koqit të Gusis. Salini Koqit zorën qërem Uk Besirin komandant, kursa Shemçoferin zorë komandant i Sufqelin me 300 vulletarë. Ka Qeremi, në ka Valbona, në ka Gryka tjera, kanë qenë të registruëm mas i Jusuf Kamir Çelaj. Unë e maj men, si kur po shoj ju sot, kur ka arë njëtu Jusuf Çelaj, e i ka thirë, mi shtim, o Iber, ta urdo Jusuf Çelaj. Tha nesër nante më bagati, se ne ka kërku Shemçoferin Plav. Anë shku Ibrahmeti, Ibrahim Sylla, Ibishat Hemi, Sali Bajrami, Ujkan Smajdi, Smajdi Ujkani, Suleiman Zeshiri, Baramat Hemi, Saliat Hemi, Ali Luli, Ukshi Balia, Mujo Gjoka, Sadra Demi, Brej Matula, jënë kanë vëlletarët e Jusuf Çelaj. Jusuf Çelajn e kom njohë, ku kom qenë moshën 15 vjeqë. E kem pasë mekë, ka pasë halën në Lezaj, Veni një pyti, një pyti Çelaj, Sadi Kelezi, është rritë se i pa djek nëna e baba, e ka rritë të shpia Çelaj, dhe kanë ba burë, edhe kanë pronë Malsi Gjakobës i 25 vjeqë. Shpia e Çelaj ka qenë në kufi me malin e zijë. Kjo shpi ka qenë gjithmonë shpi pushke dhe shpi buke. Ka pritë e presilë burat matë mirës, Plav dhe Gusisë, Mërësis, Gjakovës dhe Moqerë. Dhe me thronë që daloheshën tënë Mërësin e Gjakovës, në Plavë e Gusi, për bujari dhe për tërmni. Në shpile qela i e gjithmonë kura ke shkau se mësën të Mërësin e Gjakovës, unë i oftën dhe shpia qela dhe aje që të ke poterën. Në qërem, në Rëgobi dhe me radhë që të i dhim mëjhem. Pra, kjo shpi ka gëzu respekt jo vetëm në vundhaj, në qerem, por në gjithë malsin e Gjakovës. Kjo shpi ka nëzirë burat menqëm, burat pashëm, që i ka, ku kanë ese, ku kanë kaluër, si Mustafa Rifi, Jusuf Çelaj, kanë qenë burë djemët më të pashëm si thosh më mleqet. Vetëm njerë kur jënë arrestuë dhe jam shkuë, dërë për dorën, në Shkodër që i kanë pa lidhur, popullë i kanë thonë, i kanë admiruë, duke më thonë, mashallah, ku shka jënë këta dirë kakanarë, këta kërshikë malesh. Jusuf Kamberi është një figurë me të vërtet patriotike, i cili ka lindur dhe është rritur në një mjedis patriotikë. Është gjithë zona e Plav Gucis, e cila ka një histori me të vërtet, do thojë, mbreslënëse, pavarësisht ka fati i keq i saj nga coptimi nga i territorit kombëtar. Dhe kjo histori nis kuptohet me lidhje shqiptarët prezenit, ku shqiptarët e Plavës dhe të Gucis në ndërtimin e Jakub Ferit bën lufta shumë sukseshme, duke mposhtur hordhitë e Makmilanit dhe duke vërtetuar edhe një herë përkatësinë shqiptare, dëshirat e shqiptarëve për liri, dëshirat e shqiptarëve për ndërtuar një kombë të lirë, të bashkuar, sigurisht të lirë edhe nga sundimi osman, por edhe nga rreziqet që vinin prej shteteve slave në radhë parë nga Mali i Zi në këtë territor. Jusuf Kamberi është pjesëtar i një familje e cila i ka dhënë shumë dëshmor atdheut dhe edukata e tij në odot e burrave, ku bisedohesh gjithmonë për Shqipërinë dhe për shqiptarinë, e bëri atë luftëtarin, do të thonë, pa kompromis të Shqipërisë etnike. Jusuf Kamberi që përfitoi, do të thoj, ose e gjeti momentin në luftën e dytë botërore për të kapur shansin e fundit
të bashkimit të trojeve shqiptare, i kushtoi asaj jetën, i kushtoi asaj gjithë qenien e vet, duke besuar fort tek ky bashkim, ke bashkimi kombëtar. Dhe do thoya që aktivitetet që janë bërë për promovimin dhe për kujtimin e kësaj figure të rëndësishme të patriotizmit dhe të nacionalizmit shqiptar janë një vlerë e madhe për faktin se zhbëjnë atë tym dhe atë pluhur që ka hedhur historiografia komuniste, e cila e ka quajtur bashkimin e trojeve etnike shqiptare si një gjë të kotë, si një gjë të paqen, duke e zhlesuar. Ndërsa nacionalistët shqiptar që besuan aq fort dhe luftuan aq fort për bashkimin kombëtar, saqë vunë dhe jetën e tyre në shërbim të bashkimit kombëtar. Dua të them që në këto momente, në pikërisht në luftën e dytë botërore, në vitin 1941, 1942, edhe në vazhdim, ishte koha kur me të vërtetë afirmohesh një brez i ri, një brez nacionalist i cili kishte provuar për 2-3 dekada ekzistencën e një shteti kombëtar dhe e kishte shëndruar atë një aspiratë thelbësore për të bashkuar të gjitha territoret brenda këtij shteti kombëtar. Dhe Jusuf Kamberi luftoi që edhe fshati Moskajor shqiptar të bashkohej pikërisht me shtetin shqiptar. Por, siç e thash, kjo nuk është një histori e shkëputur. Shqiptarët kanë zhvilluar betejë të shumta dhe duhet përmend këtu edhe ata që zhvilluan në kohën e luftave ballkanike. Shqiptarët e Plavës dhe të Gocisë kanë rezistuar me gjitha forcat, me gjitha mjetet, pa çka se fundi që shumë i dhimbshëm për ta. Por shqiptarët nuk ndështruan as në vitet 1918-1919, kur ata përsëri ngritën krye, përsëri u përpoqën për të shliruar nga zgjedhja serbo-malazeze. Kështu që në gjithë të teren, do thoja, figura e Jusuf Çelës është një figurë, do thoja, që përmbyll një gjerdan figurash historike, aktesh historike të rëndësishme, patriotike, që shkojnë në drejtim të afirmimit, në drejtim të zhvillimit të kombit shqiptar, të ndjenjës kombëtare shqiptare dhe pasaj sigurisht edhe në drejtim të bashkimit politik të shqiptarve. Rëpirat e luftës së dytë botërore ishin të çuditshme. Përplaseshin pushtuesit me çlirimtarët, por edhe vendasit me çetnikët apo partizanët serbo-malazez. Armiku shekullor tregoi edhe një herë dhëmbët e shpirtin e tij gjakatar, kudo krime, kudo vrasje dhe plaçketje. Në vitin 41 deri në vitin 44, në këtë territor gati-gati, jo vetëm në pushtetin e ullët, po dhe në pushtetin e mesëm lokal, vetë qeveriset, njerëzit mbështetin njëri tjetrin, njerëzit pavarësisht se është një periudhë ku përsëri territoret shqiptare nuk janë të lira, janë të pushtuara, ishin përpjekur të bënin më të mirën e mundshme. Dhe në këtë moment historik, pavarësisht nga këndvështrimi majtas apo djathtas, në orientimin ndaj lëvizjes antifashiste të majt, apo për vetëmbrojtjen e elementëve nacionalist që shihnin djathtas, krajina e Plavës së Gocisë nxori në të dy drejtimet burra të shquar që bëjnë çmos për më të mirën e krajinës. Jusuf Çela ishte një nga këta burra që në krye të 10-ra vullnetarëve ishin grupime të caktuara, të cilat në rast rreziku dilnin, mbanin frontin, mbanin qafat kryesore nga depërtoi në këtë krajinë të vogël por vërtet heroike, për disa vjet me radhë e ruajtën këtë si një territor të lirë. Jusuf Çela hyn në radhën e atyre burrave që në këto përpjekje titanike të një popullsie të vogël, të një krajine shumë të vogël, për t'i bërë ballë një presioni shumë të madh, në mënyrë të suksesshme i dhan edhe një emër Plavës dhe Gocisë. Në përpjekjen e zhvilluar tek proi në veri të Murinit, në mes forcave vullnetare shqiptare të drejtuar nga Jusuf Kamberi dhe forcave çetnike malazeze, në janarin e vitit 1944, ra në fushën e betejës, trimi dhe komandanti, Jusuf Kamer Çelaj. Në momentet e fundit të jetës, u la amanet shokëve të ti. Dua të më varrosni në lartësit e Vranicës, të këvari nanës edhe i të parve të mi. Me Jusuf Kamer ne jem konë mishtë të njetën, se ata mishtë e mi e babën tem i ka lidhë kufini. Aty kanë pas pushimin,
aty jon meshe për cilë për Jusuf Kamerit. Edhe Jusuf Kamerit u vra në janarën e vitit 44 në grykë qëqesk, poshë marine. E muan vesh si u vra aty, u quen në kësheqat, qka ishen në kësheqat aty, me shkua me i marë, pa marësisht edhe i pjesë në kësheqan vesh bashkë me to. E muan pjesa tjetër në kësheqan vesh e mitë, u dulën para, në fushë të Brezovicë, ka bien në vishë. Vargani i gjatë me trupin e pajete i Sufit, marshonte në mes të borës, që i kalonte një meter, nga Murini, Plava, Hoti, drejt kullës së çelajve në Qerem. Megjithse ishte borë dhe shumë ftohtë, pjesëmarrja në ceremoninë e varrimit ishte shumë e madhe. Në vitin 1944, me ftesë të Shemsoferit, do me thoni cili bën ftesë, i Suf Kamer Çelaj, tim ledhë gjithë vullnetarë nga Malësia, Gjakovës, Plava e Gusinja, për mbrojtjen e Plavës e Gusinës, tamon pikrisht për mbrojtjen e kufirit dhe trojeve shqiptare etnike. Me ardhjen e vullnetarëve, do të thotë, këtë mohabet e thonë gjithmonë në rrëfimin e gjyshit. Me ardhjen e Suf Kamerit, me vullnetar, me marrëveshjen me Shemsoferin, e merr detyrë dhe urdhër këtu pikrisht në kufirin, tamon etnik, në fshatin Krushevo, i cili është për të Murine, të mbrojnë dhe t'i zonë pritat kunder qetnikve sërbë malazez. Jusuf Kamerit merr detyrën dhe fillohet me zbashkut në vullnetar dhe i shprendan në prita 2x2 dhe në zonë pozicionit për të rezistue në luft kunder qetnikve malazijas. Jusuf Kamerit zënë i pozicionat në ushtrin, qëllën e ka, dhe në vendin më të afërt për balë armiku të vendoset vetë. Filon pushk, filon krizmat, në pushk të para, Jusuf Kamerit në mërë pushka në Sahat, do me thonë plagoset Jusuf Kamerit, plagoset në loshtarë tjerë, shtu si në ato momente, afër, do me thonë, ka qenë edhe Magjuni Mani, qëllë e ka shoqërue, e tërhjekin, ishte pak gjallë, do me thonë kështë ngellë pak gjallë, tërhiqin edhe ushtria, do me thonë, vullnetar tjerë, dhe aty Jusuf Kamerit i fletë dy fjallë, ku thotë, një lutëm, me gjithë se flitë që ishtë një kohë shumë e vështirë, një kohë dimnit, një kohë me borë, që të me varrasni, që eshtë në të mi trupin tim, mi qani pikrisht në qavë vranicë, ku atjet me varrosni ku shpirti jem, në me thonë, dhe të pushojt në shikimin e Plavës e Gusinësë. U më lësë këtë katoni, burë e gruë, u bënë gjamë, akonë ajo, shoqëja Miftar Qelës, Gjuk Haqjeja, pia Gjikeshanis të Kobisë, e ka pasë Miftar Qelëja, ajo vajtëjke, edhe vajtëj, Valahi, me të sanë edhe ahi ka pasë zara, që ka vajtue. Edhe s'ka pasë bura zgrua se nuk qaj ka ditë kërë varrosë i Sopqenja. E kur ka dalë në luft si ka shkua, ne ka dalë e ka mojmen, si ka rasaj ka dalë në qoshë shpisë edhe ne ka marë në grypë të dive, edhe ne ka rokë, edhe ne ka e kom popu, e mojmen ata me shtatë që ziri për gjepit i grimë, moj grimë ati dhe ka dhanë në dorë ka i sopë, edhe ne ka rokë prapë, e ne ka shumë tokë, edhe gjithë ku asaj të poshtë e pëjë shumë bore madhe. E bikë të i ne këshyrë, krejti mojmen atë venë, krejti mojmen të vorët i babës kër njësë dhe mund rritë, me shkojshim, krejti di, kom qefë me shku, nështi me shku, kom shtirë me shku ati. Da po gjekur këtatin aty nuk shë. Apo ne delë për para baba kush. Loti i fletë shumë. Kënga populore edhe poeti Hamit Aliaj këto momente i përshkruan me ngjyra homerike. Amanet, i suf leti, me ta ba vorin kufi, me një dorë me mbajt flamurin, me dorë tjetër me thye gurin. Natë për natë, o në vranicë,
dali nord e shqiptaris. Kra për kra me Jusuf Kamberin, në kuvend heroin ti mbledhin. Ti moj zan që rin kelmend, qite zanin vend për vend. Në qaft vranicës, trimat ti mbledhim, atje kemi Jusuf Kamberin. Roje trollit rin për jet, për rreth vorit ti mblidhen ret. Bjeshka merë gjame piskam, s'ka kufi ma që në ndan. Ky vend i mrekullueshëm, i magjishëm, plot lule, është amaneti i fundit i Jusuf Kamberit, për të preh në vendin që më shumë donte, për të parë atë që nuk arriti të bashkonte, që edhe sot është matan kufirit. Edhe në këto ditë koriku, ku natyra është harlisur, ku gërshetohen në mënyrë magjike pyjet, lulet, burimet me lëndinën, ku janë voret, të vinë ndërmend, vargjet e poetit ton kombëtar, Gjergj Fishta. Leh tu kjoft mbi vor ledina, bu tu kjoshin moti e stina, akli bora e serotina. E dert knoj në mal noj zan, e dert ketë ndet ujran, dersa të shënrisin djel e han, ata kur më suharojshin, në kangen vale, por u knojshin. Ndodhem sot këtu në qafë Vranicë, ku janë vorët e të parëve tanë të shtëpisë Çelës. Në këtë luginë, ku e cila ndanë dy anë të kufirë qytetërorë, mes Shqipërisë dhe Malit Zi. Në mënyrë strategjike, janë zgjidhur këtë vend, për kohën kur që të parët e parë që me varët e të parëve tanë këtu, për të kujtuar, dhe mund për të mos lënë hares, dhe mund që njerë sytë që kote nga trojit e plave gusis, pjesa tjetër nga pjesa e Shqipëris. Në betejën e ti, në murin të Malit Zi, në luftë për mbrojtjen e trojëve shqiptare, Jusuf Kamberi ra duke luftuar dhe pak momente pa dhënë shpirt, amaneti i tij ishte të më varrosni tek vorrët e të parëve, tek vorrët e Çele. Aty ku kam nanën, ku janë të parët e mi, ku shoh dy anë të kufirit, edhe pjesën e plave gusis, edhe pjesën e çeremit të Vranicës. Jeta vazhdon. Familja e Çelajve, si shumë të tjera, kaloi një kalvar të vuajtjeve nën regjimin komunist. Viti 1948 është viti i ndarjes së madhe të familjes së Çelajve. Gjysma e tyre mbeti në Çerem, gjysma tjetër në Guci. Rëndesa nga regjimi i Tiranës dhe i Beogradit ishte i barabartë ndaj kësaj familje të madhe e zë madhe. Persekutimet janë të mëdha. Ekonomia fillon të bjerë. Çeremi ishte pika më skajore e Tropojës, prodhimet blektorale dhe bujqësore nuk ishin treg, por Çelajt prapë qëndronin të fort. Të tona të vjetër të kom njoftë, kom burët mirë, të qikuëm për në mësaj. Burët mirë të nërshim, trima, bujarë, tona të mirë të kanë posë. Jetori vitit 1958, ishte goditja më e rëndë për ta. E tër familja në Çerem internohet në hapësirat e Myzeqes, në kampet e internimit të Plugut, Grabianit, Gradishit, Savrit të Lushnjës. Gjithçka ishte sekuestruar. Shtëpia në Vranicë ishte kthyer në post kufitare, derisa rënohet e tëra. Në kampet e internimit qëndruan 10 vjeçar. Lindën fëmijë. Një ndër djemt që lindi e pagzuan me emrin Jusuf, në kujtim të Jusuf Kamberit, rën për mbrojtjen e trojeve shqiptare. Këto foto të pakta nga internimi në Gradisht flasin shumë. Jusufi, i riu, nuk ka dëshirë të flasë. Ai i mbaroi të gjitha ciklet e shkollimit me rezultate të shkëlqyera. Pikërisht në vitin 1958, si rrallë familje në Tropoj, shkolloi Maliqi në Universitetin e Tiranës, Hyseni në shkollën pedagogjike në Shkodër, Binaku në shkollën e mesme mjekësore në Tiranë. Të gjithë në internim. Ëndrat për dije, ëndrat për të bërë mësues, poet, përkthyes, mjek, inxhinier, u rrokullisën edhe u baltosën në baltrat e Myzeqes. Prerje pasionesh, diesh, ëndrash, nga kampet e internimit me punë të detyruar e paraqitje 3 herë në ditë para kryetarit të këshillit dhe operativit.
Këtu jem në Vranic, në Qrem, trolli i shtëpisë Çelës. Shtëpia Çelës din 48-ën, këtu ka qenë një shtëpi me 60 veta, me zot shtëpi dhe i zoj shtëpi. Në 48-ën, kur mëllë Kufini, u ndanë në dy pjesë. Një pjesë me të këtu, i pjesë me shkojnë të këtërojt tjera që i kemë në Vluthaj. Dhe në 58-ën, këtu ka nëjtë pjesë Miftar Çelës, Zënel Çela me vlazën. 58-ën janë internuar nga regjimi komunistë dhe kanë shku në lushnjë për 10 vjetë. Këtu shpia ka qenë dy kache, me që ka pas malë pasurio shkatruë, si që shini dhe sëtë tu s'ka vetëm rënojët gurët e shpisë Çelës. Mustafa, në pleqërin e thellë, u tregon të shumë gjëra dhe ngjarje më të rinjve që e rrethonin në odën e kullët shekullore në Vuthaj. Ja, njëri nga rëfimet e ti, në vitin 1986, e regjistruar nga një kamera amatore. Qishën luft në kshitin, 12 moshkujt njësa shpije, jenë shkuat për i pushës, edhe e kanë van jetën për vatane për atë dhe, e për mos më pushë në ratë. E amanet për e u lënë, sa të muni me majtën djath, e mos me shkel djahun e dishmorve të taj. O të rritë njëra gjerë? O me njërë kërë. O me majtë njërë në besën, si e kanë majtë ata dhe majtë njërë. E ruën e bufën, e ruën e njërë. E besën. Si me të këndra këndësosë. Shqiptara dhe tare. Se na nuk jem ka një derë traftare. Dere jonë kur kënd besë nuk ka prea, s'ka me prej me emër zotit asët e mëra. Vlera mbetet vlerë, për cilët brez pas brezi. Në katundin Sirme të Vuthajt, u promovua memoriali, kushtuar patriotit të bijve të kësaj treve. Në qendër të ti, ishte busti i dëshmorit të lirisi Suf Kameri. Me këtë rast, kishin ardhur banor të Plavës e të Gucis, deputet të kuvendit të Shqipërisë e të kuvendit të Kosovës, pjestar, edhe të afërm të familjes Isuf Kamerit e të tjerë. Fjallën e rastit, e mbajti studiuesi dhe veprimtari Binak Ulaj. Ky memorial është një shembull edhe për shumë ngjarje figura në Vuthaj, Guci, në Martinaj, Plav, Hot, Pepaj, Nukshiq, Dol e tjerë. Me këtë rast, u zbulua memoriali. Në shtëpinë e kulturës së qytetit të Plavës u organizua një akademi për kujtimore. Mbi kontributin e familjes së Çelajve për çështjen kombëtare foli Ali Demushi. Akademik Beqir Meta, drejtori i Institutit të Historisë pranë Akademisë së Shkencave të Shqipërisë, vuri në spikam kontributin e banorëve të këtyre trevave në 150 vitet e fundit për çështjen kombëtare. Profesor doktor Maringlen Verli, në kumtesën e ti, evidentoi rolin që luajtën banorët e këtyre trevave në periudën e lidhjes shqiptare të Prizrenit, në shpallin e pavarësisë të Shqipërisë, në luftën e dytë botërore e tjera. Grupi artistik Maja e Karafilit dha një montazh muziko-letrar me këngë që i kushtoheshin Isuf Kamer Çelës. Më ke prek në nderë të burrit, po do në me mheqë shqipën flamurit, të madhe të vogël ti po mi vret, nuk po të dhimset, as të mi janë djet. Prandaj pritëm se unë erda, e me thonë Isuf Kamer Çela. Oh,
veprimtarit të tila japin jetë gjallëri këtyre zemrave që kanë shumë nevoj për përkrahje. Shumë nga dera e çeleve u nisën në rrugën e mërgimit. Edhe atje, ku shkuan e morën me vete zakonin, qëndresën, besën dhe bujarin. Në Amerikë, në Kosovë, Shqipëri e kudo, çelajt mbetën çelaj të vuthajve të Kelmendit. Në lëndinat e Leskovës, pranë burimit të Skarfaqit, shtëpia e çelës ka patur edhe toka e livade. Kanë ardhur në këtë vend pas shumë vitesh për të parë të banin lëndinat e për të kujtuar vitet e shkuara. Me vete kanë marrë fëmijët, niprit dhe mbesat. Emocione dhe kureshtje një herazi. Ja, në këtë gur e ka shkruar emrin i Sufi në vitin 1929. Me relike e simbole të tilla njihen këta djeme vajza edhe në bjeshkët e borit, Markovçës e tjerë. Kjo është pulla e shtëpisë Çels. Këtu ka lindë baba jem në Vuthaj. Kur më pas ka pa falë më zoti, baba jem ka qëlluar në Kuksa, në Tirana, ku në kënë, ku me ditë. Edhe kur e kanë pas, jertë i Sufi Kameri, prej i kanë dalë për para Mustafa, ata i kanë thonë, i Sufi i nishtua me i mashkull, edhe ishtë dite e bajramit e ditë, edhe kjo e ko emnin e qitum. A i baba pas ka pa thonë, jo, unë e kur e kom ditë që në gruja 7 zonë, e kom thonë me falë zoti djallë, kjo e ko emnin e qitum. E ko emnin e Lezi Sufi Dibrës, dhjetë kush është. Edhe na me atë familje, kishë pa thonë baba, me Lezi Sufi në Dibrës, edhe me atë familje të Lezi Sufit, jem, kem pas miqësit për heshme, edhe kur s'ka mu këputa e miqësi, e pra 5 sotit, kjo ka me pas emnin e Lezi Sufi, e Lezi Sufi Dibrës, edhe e ka nëzirë atë altitha, e ka lëshua dhe i tha Mustafës, mërë atë automatin e lëshe, dhe e ka lëshua ashtit Markovë që si shtu si mu me të ajemen tash shpia gjenyksi, ku gjithë morën kish pa dalë në bjeshtu në Markovë e po atë verën, si me një herë mas vdekjes babës tim, gjeni kështu ku me ata moshkuj të vete me gjama me asit, e një moshkull pe i tyne, Zef Martini, e pas ka pa po onër, edhe i ka thonë Mustaf, e kum pa e onër sonte, edhe kisha me të lutë me ma bëndë më shme, e kum pa nësi e kum zonë, probatim djallë një Sufi Kamerit, edhe Mustafa i ka thonë, po, hish me s'ki dërti, tha i thash, e maj menë, s'kur kanë morë një kokër shqeqerit, e ma kanë spu mu gishtin si thmi, edhe atina, e ma të kokër shqeqerit e kem morë pi edhe, aty për aty u zumë, e zumë një përbatin, tha Mustafa, e maj menë si sot, a di vogël, po, ajo kokër shqeqerit hish të më hjekët, kur për i menëve, si pak e hongramën, pak ajo edhe, erë dhe murën grykë si thmi, edhe kur gjithë morën e këmbajtën me në ato, gjithë morën, si uzumë e përbatin me shpinë e Gjënikësykut edhe me Azef Martinin. Në onë, asti në onë, gjithë morën ishte e interesuar me mënu, me më kshilue, me më dhanë, me majtë gjithë morën, majtë e meni kujna je, edhe aty për aty e ka shpia qesë ka pas mundësi me punu edhe në atë kohë në ato mundësi të veta. E ajo kesh pa thonë, u do mja punu e mja nuë ati vorit 4 drojnët më likë, sirnojnë, qinrojnë shumë, se rritet këtë djallë edhe nesër ka qef me ditë ta mund vorin e babës vetë. Edhe 96, kur jem dalë, jem taku me Malishtrelin, Malici ka thonë, e lez, më thalë, mu ishe me gjithë gëzimin, edhe me hasim në shoqin time, tha une, ta mund ju qëj aty ku është borri Sufi Kamerit, se e di se ato drumë të pishtë nuk plakën, asë të kalbën, kur jem shkuë, ne ka gjithë, sa qyrin e tu më borri Sufi Kamerit. I Sufi Çela kanë zoti shpis, i këtë shpis, edhe
njerë maj meqë, me maj qësë, nuk ka po asë njërë shto për shpit rubit. Unë e jem kanë një thmi, i thmi në fund orës, e aj ka vjerë rrugë, sa të kom po, edhe më ka thirë, hajde këtu, e më ka puth edhe o shkue. Unë atë ditë e sot se kom po mo. Unë e u thëmë se shpia qizë, unë tha, ka kanë shpia me njoftën e monë, unë thaj, e pu lutëm gjithë sot pu një punëni e bajni drejtimin e përparimin e shpijës qecë si e kemë po shpijën e qecë. Jëmë shumë krenarë, si pata i gjithë tilë, fati kësi nuk mujta me taku se rajiv dhe shumiri, edhe baba shumiri bile se manë menaj që asë shumë. Fjallë shumë të forë të atë mirat në laja këmë të gjuhë për ta, si të moshë kur rrësha u rrëqa këtë më vuthaj vishim si e thmi, vishim në vjeshkë, Gjyshi Mustafa, të e këmë thirë Gjysh Mustafa Rifin, sarë më ka taku, më ka thonë, me diti një pikujna je, asë gjumi natën së më grishmarë. Jo më numi majtë, tra ditat, me të kaldu drejtën emocione shumë në aja këmë pas të ditë, po ba përërimi i Boostit, Akademia, ka lejë shumë bukur, falenderohëm krejtë këti poplit të, Butjanve, Martinave, Plafës, Gusis, si morën pjesë. Në këtë manifestim, Kosovës, Malësi Gjakovës, Vërmoshit, Valbonës, ka pas popull për gjitha treja trojeve shqiptare. Si që dhe pas qef i sufi me kanë, këto ke bashkume, fëmija janë të lindu në Amerikë, po edhe atje më nëmi majtë traditat tona, flasim për gjyshra tonë, për vendin tonë, për këto troje, për ku ka lënë gjyshi, baba, e kam përjetu edhe ata me emocionet veta, edhe pse janë tlem atje, emocionet janë papërshrushme, është diqka si nuk më në përshru jasë vetë. Në atë kullë e kom rritë këtë trupë, se sarë visha edhe ajri diqyshëm, ndikaj këpër me më u zhvilluë. Kjo kullë ka shumë përshtypit në ajë për neve. Këna më mënu me majtë, me mujtë me nërëqë, me këthyjë në atë gjenjën si jo ka në kohën e gjyshrave tanë. Kër e shatë kullë përmallëm, jem shumë i përmallëshëm. Se kër vishë aty, për para në kanë 3-4 antarë, ta shkulla thotë, edhe pse jem bashkë pijat e reja, kulla ka një shejtë veçantë. Për mua, për gjithë qelejt, këna më unu me e këthuj edhe një kërë në kullën si ka qenë. Na jemi rritë gjithë qelejt, jemi rritë me historitë e Jusuf Kamerit, dhe gjdo historitë të rimni është të nështë krasu me Jusuf Kamerin, edhe ne kishim kriju një farë personajë, nështë edhe nga një edhe për historitë që nështë asi kishtë e bëraj, për ishte kriju një farë personajë me cilin në krenoshim edhe ishte ideal jonë, piksynimi jonë, si fmi që kur të rritemi, se do të zhvillohemi, do dukemi si aji. Ma dhe edhe kur ishte në një mashkulli i hishëm që thonë nga ne, ose dikur që ishte i fuqishëm, ose që kishte në një histori pozitive dhe gjina, si kur i sub kamere. Pra për neve ishte si kur sot theme për Supermanin, nështë apo marë shembuj ekstrem, po ishte një personaj me cilin në basë cilin ne kryonim ideale tona dhe përpishëshim që t'i gjasëshim sa ma shumë. Kur shishim në një plak dë vjetër, dikun, me mustache, edhe që duke i bukur në mund në shkën të mendja mësë është i suf kameri. Pe, gjithmonë prej rëfimeve, sepse se kom pas fatin që ta takoj asë njëherë, edhe natërish kërë rrita kuptoha që mosha ti kërë është vrarë ka qenë mjaftë e redëm në 35 vjetës dhe ishte ljarë plezve me cilë të ne krasëisha, po përshka këtë shumë historive dhe të ti, të bëmave ti, ne me ndëshim që ka kalu shumë vitaj, pra asë shumë kështë histori, trimrije dhe vepra që kështë bërë, sa që me ndëshim që i duhet të kështë një 70 vjetës, 100 vjetës që i njëri kërë është vrarë. Mërteta ishte vrarë shumë njëri, 35 vjetës. Kër filloj lufta në Kosovë, një farë mënyrë e ndërgjegje ati i zërë e ti më thirë. Së pa them që në një farë trimi, apo diçka tjetër, po
kur më kujtuaj, e kisha përshtypjen sikur po më thotë se po na ka rrit shpinë Çels, po di çka kam bën. Një zë i tim fleste jo vetëm ai, po edhe i Kersadri, se i cili ishte gjyshi i babes ose Hajdar Dushi, gjyshi i nanës tim, dajë nanës time. Do më thonë ishin disa personazhe si ai, po në veçantime që jem gjaku i ti, i Suf Kamerit, më dukë sikur ma thirë të ndërgjegjën edhe ju bashkan gjitha luftës. Pra gjithmonë me i inspirum prej veprave dhe historive të ti që i kishte ai. I Suf Kameri, Çela, mbetet një yll i shëndritshëm në historinë e kësaj dere të madhe. Çelajt shëndrisin si çelaj të vërtet, që mbështeten nga vuthajt në qeren, dhe shëndrisin me vetit, diturin, trimërin dhe bujarin.